Fjalën e ka kërkuar për procedurë zoti Braça. Zoti Braça kërkoi të sqaroj që un kisha në sistem. Faleminderit. Dy kërkesë për fjalën, jo patjetër partitës së ndatur ta bëj këtë. Prandaj jo më kotë pyeta zonjën Spiropali për çfarë kërkonte fjalën. Momenti që foli për procedurë ishte përpara jush. Kështu që nëse dëshironi merrni fjalën, nuk ka asnjë arsye këtu për t'u nervozuar nga askush. Dakord? Dakord, ju lutem përdorni sistemin që shikoni njëri tjetrin se çfarë jeni duke bërë në të njëjtën kohë. Zonja Xhixho, fjalën për diskutim zonja Xhixho dhe këtu mbyllet kjo pikë e rendit ditës.